Kanë met veç këto shpijat si fantazma. Pak janë met, një katër shpi. Tu mjell dreza jam, i këqyri blet, punoj me blet. Gjallë ku këte? Po, ai me kohë është, me kohë i dek të isha të vorrët. 78 i bëj. 78. Që 13 muj, kjo, atër tita kur i ka marru. Se e kena ditëlinjën për një ditë. Edhe unë e kam me 507. E që ashtë? Këtu njerin e bën. Njerin po thu, del, ta në komë. Po, da, në komë. Jënë dalë njerëzit jënë ikë për shpijës. Qyre që shorëzu, qyre telet, që shërno. Telat shkan ro, thy në vend. Po, thy, qyre. Jo, orën e rrymës se pas ka këtu. Ja kam nuk këtë. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Slivov, veç këshër në një rreth e përqark shpëdokët, kejt dhe shpijat vjetra, edhe po shkojmë pe këqyrëm se a është tu jetu naj kush këtu, a kanë qu kejt, kanë met veç këto shpijat si fantazma. Hajde e këqyrëm. Edhe jena taku me Ramush Gashin. Qysh je? A je si? A je mirë? A je far burri? Mirë fort. Po ma është mirë. Po ma na mirë fort. Bacin Ramush, Ti qysh je e mirë? Unë si gjaliri. E qysh po më vjen mirë që pas ka djelë të mirë. Ka, po munohem. E. Bacin Ramush e kena gjetë që tu ke tu hongër me do kese, me do ai ke mush, ai. To i mjell, to mjell dreza jam mi për tri. Tu mjell dredhza. Drezat mi për tri, drezat. Edhe këto që esin rroj, ma në gjatë verës, në vjeshtë mi nxerr e me bo plantazh. Këshërja sistemin pik pik të që. Sistemin pik pik. Shka ki mjell tu? Këtu kep. Kep që tu e Po. ki, a? Me Kur me u bo këto kept? Sikur që ato. Sikur që ato, a? Po. Që ato kur i ke mjell? Para 10 dite. Para 10 dite edhe pas para kanë qitë shiut. kryt me njëherë, a? Ha? Pas kanë qitë kryt Me me njëherë. njëherë. I zoti ku ke, a? Hajde, hese para. Hajde me na kallzu pak, me na njoftu me venin. Që ky ven kejti joti këtu, a? Krejt që veni jame, Kejt qëtu pen vet i ke mjell, a? krejt unë i kom vjedh. Qashe këtu, krejt. Unë i kom maru, i kom bo. Kejt punë e joti, a? Kje punë e jemja? Vallaj, baci Ramush si 30 vjet, a? E. Qyre ku i kam drezat këtu, po du mi për tri. E këto sa pem i ki qëtu? Këto nuk di, arra ka ma shumti edhe gështoja, kumlla, e qështu. Pi mjell për qef? Veç për qef. A me shit me Jo, këto jo, s'po nuk shesë mirësh? në kurgjo. Veç kurgjo. për qef, a? Veç vjen shokt, miq, dashamirët, marrin ju jape, sa të donë. Një cent kuj se marr. Apo na kallzon qysh po jeton ti, shka po bën, me shka po mi, apo jeton këtu? Jo, jo, në Ajvali. Në Ajvali jeton. Në Ajvali e kam jetën, në Ajvali e kam. A këto ve punoj, i këqyri blet, punoj me blet. Qështu? Në sa po vdela, qysh pe kalon një diti këtu? Ditën, sot, sa më pikët mu më nejt, qa që rri? Qa që rri? Një saat, 2 saat, 3 saat, gjysë dite edhe kur që tjetër. Edhe dheze kerën e drejtë në shpi. Drejtë në shpi. Po. Kerën po. Kerën po, kerën, 2 kerë i kam. Me të ngu po të ngon. Aj Zotin e rujt. Shyqyr. Hajde. Të natë mirat e Zotit. A po lodhesh? Jo heq. Heq, a? Heq po lodhna se kur pesha që po ec puna, pesha që po ec puna. Që tu i ki blet, a? Po, që tu i kam blet, 170 copa. 170, a po Po. bojnë heq? Po bojnë, ha qanena, qanena ma mirë ishe, se mos t'jem tjera. Hajde u bo. Qa që tu, ka dale. Që tu i paske do traktora, do sena, Sa mëre... i kam, po thanë që se kam. I gjallë ku këte? Po, ai me kohë është, me kohë i dek të isha të vorrët. Po thua? Po. Këshërja blet. Me blet edhe blet për qef, a? Po, po, veç për qef, kur që të 170 copa për qef Po, i mona? Po. E, Vallaj. unë me shku ala që atje me pas sistemin pik pik. Hajde afrohemi. Hajde. E, hajde që ko ka dale të mos u ladh. Këshërja blet. Pi kurit nisin me dalë këto? Dalin, kur të nxehet koha. Njerë për njerë jo, a? Ja, tash dalin ka pak ama. E që se ma. E që është. Pa si Ramush, apo na kallzon, sa vjet i ke bo? Unë i kom bo 77. 77. Për tetë. Edhe guri, a? Me të pesin, me të pesin, shtatin, 78 i bëj. 78. Po. Me të pesin, shtatin. Po. Me 5 korrika, Po, me të pesin, shtatin. me pesin, shtatin. Po, që tash, Ti mu ma ki borxh një dhuratë. Kur dush, Se e kena ditëlindjen për një ditë. Kur dush ta qes, sot kom ta qit një drek, sot, Edhe unë e kam me pesin, shtatin. e qashtu, sot kom ta qit një drek, U, edhe kur dush, u kry. ndashoj Për ditëlindje. në Tiranë, Për ditëlindje. More sot, Amo për ditëlindje llogaritën. Ditëlindja është larg, Amo pe llogaritën ani, që për në ditëlindje. llogarit, edhe ma mirë. Veç, Dhe me thonë, me bacin Ramush na dol ditëlindja për një ditë. Hajde, kada, hajde. Gjenerat na, a? Po, sigurisht. Na të korrikit jena të bereqetit, o. Veç bereqet na, veç bereqet. Veç grën. Na veç bojna, veç bojna mirë. Na keq nuk dina me punu. Kejt qëtu ti e ke bo, a? Krejt unë, kjo, unë e kom bo skata skata. Për qështu shkollë shkollë ti e ke bo? Shkollë, shkollë, unë e kom bo. Pa punëtora, Me teknik. me teknik. Qyre ku e kom parzet e kom frizirat. Taze. Allahi, bravo Kjo është e këto. prashe, qyre. Këtu njerin e bën. Njerin po thu, del ta Po, në komë. Da, në komë. Din. E që këtë, Pas ke tokë shumë, baci Ramush këtu. Kam. Këta se ko gjë që kam unë në Shoshicë, në Evelie. Po, a? 18 hektare i kom qitë. 18 hektar. Po. Këto i bleve, a? Po. A ka met kush në këtë katon? Pak janë met, një katër shtëpi. Serb janë met. Kejt katër shtëpi në Slivova, Qyre, te që të manes po shkojmë s'po shkojmë se lloq. se lash, se qyre. Që ato i kom jellë gishtoja, që atë, që atje, që atje, qyre sistemi pik pik që zhvaditet. Qyre atje që shkom nesh, nalt e kam rezervarin, nalt e kam rezervarin me ujë. 40.000 litra, 40.000 litra ujë i zënë. Qëto i kom anë deqan, Shka kjo? gishtoj. Gishtoj. Këto me nej me hjek, Pse më mi hek këto sa pas kanë qelë, sa Jo, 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 me hjek se rezultat s'kan dhonë mirë. S'kan Boll, dhënë rezultata, s'kan ngu. Jo, jo, kanë ngu bëll, ama tash o dalë me trejat, me trejat, me punu. Shka kjo? Kjo gështoj, kjo dardh. Dardha pi hek, a? Po. Haj që këne qasë qani. Ja, që saj që atje do të më shku që të rrethit. Hajde, shkojmë. Se unë veç penali ujë. Se ma të jenë dhe ka, se të nuk gjej. Një rrugë e dy puna, ama po hajrin, a shef. Qe. Allah i zoti ku ka, a? Këtu, qyre qysh e kom shfrytzu arra qysh kom jell turkët. Arra turkët. Qyre thera qysh e kom prej. Vallaj. Kur ta jep ai nalt, Ai, ka, ai po më në man. kur ta jep ai nalt këta poshtë mujnë veç like më ta bo. Veç mujnë me fishllu. Qyre qysh vaditet. Që kjo është sistemi pik pik. Qyre që do me thonë sistemin pik pik. Qyre qysh vaditet. Se cilës mi A shkua. këto ka brazë e traktorit. A që të përfuni dërena i kom jell me bager. I kom marru gropët. Po, a? Tani e kom studiue, mu marrë ma mirë e ma lirë, edhe me traktor tam i kom marrue këtu, që i kom jell që qëtu. Vallaj. Sa ti hangër kjo kadal kadal mu bo këtë punë? Po, për fillimit a? Po. Shumë u bo. Shumë u bo. Se kejt kadal kadal. Se qëre, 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 që të o konë, ke shpat. Qëre që që konë bo shkallë shkallë. Si në Shqipni pas ke bo. Ja, puna e bën. Puna e bën. Intereset janë të mëdhaja, E kejt që to veç për qef, a? veç për qef, kur që të tërë. Qëre, veç ka dalë, qiko, por gjosh, a e kënejnë atër, qëre, qëre ku ka dhe pama atje, kumlla, atje, qëre, këto pishat, a përshe, pej derës atje, kere jot, Po. e rreth e rreth, pisha e kom mjell, këto për mi o udhë, rruga është, Rrugë për me, a? po, për mi, rruga. Hajde ka dalë, qëre që që kom shërtu këto, qëre, qëre pemë, që që në shërtu. Shka ke shërtu këtu? Qërshia, dardha. Qëre, krejt e në shërtune. Allah i halal të kohë, Të Bacirama. tash the, e, kom i pre edhe dash asaj, që ta dushka kom i pre, s'ku mujt me mrri. Unë e punoj ato cila është me ran. E punoj që ato cila është me ran. Se kjo prit, pritet, a ujitja nuk pret. Nuk pret. Po. Ja ke marrë dorën. Jo, po, e, E Baciramush, apo na kallzon me, shka, me shka e marrë ti gjatë jetës? unë e punë shtetit. Punë shtetit. 5 vjetë jam konë në fakultet në Bosnje. Që rruga është në tepër. Kë marrë Që e nalën pak që tu? Ha? Që tu nalën pak? Që, haq, haq, që, Po na qetë në bunar më, ej. Nis mustanin. Mustanin për kur gjëq. Pi qëtuit, pi kajt për me ruin këtu. Që tash kena me shku të bunori, që ku është bardh atje. Po, Pe atje e bi me raket. Këto. këto tani... Këtë rezervare ku marrone, Moti pas ke marru, a? që 20 vjet. Që 20 vjetë. Unë e ku marrë me rami atë lirë, që cevat ku i kam, pe bjeshke. Po nuk ka pas sukses. Shtypje s'ka pas. Shtypje po. Po vike me lëq. Po, a? Po. E unë nuk desha ashtu, unë desha me kon Uj paqt. i pastërt që kur të vaditet me pas sukses. Pa Ciramush, 5 vjet në Bosnjë, thoje Po, kona. 5 Shka vjet. lype në Bosnjë? Në shkollë jam konë. Në shkollë i Fakultet, Zetaris. Zetaris. Po. I shtirë fakultetit Zetaris? Ha? A i shtirë? Jo, jo se matematikën e kom ditën e fort. E kom, e kom zëtë nuk fort matematikën, e këtë tjerët ma jo. Edhe nuk kom, më të halëzu drejt, nuk jam kojë intereson me mësu kom ditë sa, edhe me lezu e me sen. Boll kom lezu, po jo. E tani shka bone ti ma? Tani erdhan, erdhan ku jam konë, se rrogën e kom marrë që jam konë shkollë atje. Tani erdhan në sipërmarrje edhe Ku punojshe ti? në Kishnicë. Në Kishni? Në Kishnicë, a kryte kom pas në Trepçe. Okej, kështu Selia u konë Trepç. Po, se li janë Shka Trepçe. punojshe ti aty në Kishnicë? Unë jam konë udhës i komercialës. Udhec. Udhës i komercialës jam konë, i kom pas 10 punëtor. Edhe qashtu që mirë kom kalu me punëtor, punën e kom njoft, Ti punë trans pas ke pas diçka? ja, s'kom pas. Veç me, me krye, me men, kom, Me kry me men po? Po. Për ka, qysh punojsh ju në atë vakta? Shumë mirë kena punu. Probleme s'kena pas kur. Kur fare i kësese s'kom pasur në sipërmarrje. Hiç, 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 hiç. Ju punojshi këtu në Kishnicë, a? Po, në Kishnicë, Aty shka ka pas shkritorja u konë, a? shkritore, jo, aty o do pej ruda, o do pej, pej materialit, pej gorve. Ka pas plo me dukate, zinke, tëna senat aty janë konë. A janë ma ato këtu? Janë, janë. Ku janë? Në Kishnicë. Në Hajvalia o mshel. Hajvalia, madeni Hajvalias është një, një gjigant që në botë nuk ka asë xehe. Shumë është e pasne. Ruda e Hajvalias. Edhe mos po përdoret. Tash o mush uj. O mush uj. Pej luftës e knena o mush uj. Se kanë qelma. Veç ndashin t'jashtit me financue se këta tont, këta tont, inshallah Zoti ju i nimon. Boll, boll pju një ma zotit tonë. Ja, hala do, Po thua? po, Boll kam bo para da. Halo mi një mua? Qa? Halo mi një mu mi jo dhonë, halo a? Jo, jo. Ata me kosan, fukara nuk e lon me rnu hiq. Po thua. Ja, ja, ja. Qyre, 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 qysh është, qyre, qysh është pastru këtë. E, qyre, qysh e kom shfrytzu venin, këtu s'ka pas kurgjo, arra, kom mjellë, sa që atë stomit. Kom det që të në ranë me mjellë, po. E mjella këtu poshtë. A po ki naj problem këtu në Slivov? Hiq, kurrfarë probleme s'kam, veç me rrymë. Me rrymë po, a? Me rrymë, po, që 13 muj ma ka nalë rrymën, janë rrëzu shtyllat, se jo që ma ka nalë mu. Po. So jam konë i rregullt në pagesë të shtetit. Po. Gjithë e kom pague me rregull, problem s'kom pas kurgjo. E që 13 muj s'ka rrymë? S'kam rrymë. Merre me men, mi tho veti shtet, a shtyllat janë dalë njerëzit janë ikë prej shpijës. Ka njerëz që e kanë lëshu këtu? E kanë lëshu, dy shpija serbe kanë lëshu, unë s'e kom lëshu. Dhe në sabah, shkoj kur unë pikët, në shpi qaq, punoj qatë punoj. Am dy, dy shpija e kanë lëshu puna rrymës, a? Po, tri e kanë lëshu. Venin këtu, kanë po. dalë që tërkon? Janë dalë, dy janë shku, një shku në Graçanicë, një në Smederevë, një në qëtë në Aposhinë poshtë, në Mahollë. Edhe s'po vinë më ndrejt, qa? Jo, s'po vinë, po kom bo ankesë. Kom bo ankesë, edhe kurgjë. Po, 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 ajo po, ja, në vesh, në vesh short, që ka janë orët të të mjellta. E, që orët që shkon dhe. Vallahi e paske bo një ven për qefi. Ja, se të hala ka shumë punë. Hala ka punë shumë. Që me nesh, me pas, se qyre. Shka e ki planin ti këtu? Planin e kam me pastrue këto, me pastrue, këto therra, këto sen, edhe me bo si park. Park me bo këto, a? Si park me bo. Gjelbrim, me, kur të vesh këto me pushue, me, me qitë nej pita, nej flija, dhe qa. Me rena, a? Se, po, kur po më vinë qikat, po vinë këto, po bojnë muhabet, hajtë më re. Hajtë më re. A flija kërkon hiq? Jo, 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 këtu e qesin. E, që ashtu. Këtu e qesin, ja, qysh ja. Që tu ka jetu dikush, a? Po more, tri femna jenë konë këtu, një bile atje poshtë që o nalë këtë të dhonë rrivet, qyre shtyllat, qyre shtyllat, qyre qysh o rrëzu, qyre telat, qysh e no, qyre telat shkan ro, këshë. Një pleme, qyre, qyre, une, qyre ku kom marrë rrymën, une pe qëtujt e kom marrë rrymën, qyre, qëtu e kom marrë rrymën. Këta këtë ku me ditë kurit, këta të drunit, a? Që 13 muj, kjo, atër tita kur i ka marrë. Që, që tu ku ka konë kjo, a? Qyre ku shë? Këtu në u shkull, a? U, jo, që u thy. U thy në vend. U thy, qyre, qyre. Asi, këtu e ka e pas, e ka pas shtyllën, qëtu e ka pas shtyllën. Qëtu, që, ku jam unë? Që e ka marrë shtylla, a? E, këta e kanë marrë, e kanë vjedhë. Ja, kanë marrë shtyllën. Unë e kom lajmu policinë. Ka thosh ka ba ankesë. Ku në vje ba ankesë? Tri ankesa i kom bo në kek, s'kan, se kanë marrë parasysh hiç. A pe sheh banderët? A pe sheh telat mi pleme? Qyre, hajde mas metër. Këto kejt shpijat vjetra këto, a? Këto jenë nëse, pa, gjenë, aty ka rrënue. Para më nëjë, qyre ku ka një të njerëz. Qëtu? Këtu ka mujt Më ka më kejt pe, pe, pe rrymës. Ti pe sheh edhe telat. Po, valla. A pe sheh? Unë në qatë banderë që atje jam kap. Jam koni kap. Hec, vaz. Hajde, hajde. Qyre farë veni, Slivovë. Edhe ky tjetri këtu, a? Kjo tjetër aty. Pe naltë e orë, këto që edhe kjo. Qyre telet. Qyre. Qyre. Po. Edhe Telet. Qyre. këtu a ka jetu naj kështu? Jo, këtu jo. Këtu jo. Qyre. Qyre, qyre, qyre telet. A e mon men pas të kur kanë jetu njerëzit këtu? Qysh jo, mëre? Ka jetu, mëre, qysh s'ka... Qëtë, E, që to e pas kanë ndru, a? që 7 muaj, që 7 muaj e kanë gjitë që shtyll, që 7 muaj, edhe është e lidhë që atje, se ajo i rëzu mëti, a janë i. Me maj. Që 7 muaj e kanë gjitë, edhe kurrë s'janë ardhë me për ti, punëtorët e kekët. Që, o tjetra atje, Po, se tjetra banderë, për të saj atje, Po. që tash e shumë. Janë ardhë i kanë këput telat, që kupot qijet, i kanë këput për nalt, i kanë këput kurrë s'janë ardhë me për tri. Ajo punë e tyna, nuk e jemja, qa? ajo shtetit të. Që, që shtyllë e kanë gjitë, që 7 muaj edhe kur gjëheq, tjetër. Këtu bac kanë jetu sërba shqiptar këtu. Sërb, sërb. Kjo e sërbë. Sërb. Që tjetra shtyllë, edhe azër është mërdu, me kanë lidhë. Qëtu, a? Këtu e ka ble, një shqiptar e ka ble që të vend. Veç e ka ble, kur se ka... Qyre kjo farë shpije? Qyre. Këshërë në farë shpije. Qyre, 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 qysh... Na del mëre na i gjarë për më këtu. S'del, kur që s'ka, më të të marrë. Hajde këshëre. Tash këtu nuk pe di a, a kanë jetu njerëz, a si shka u përdor kjo është si shtëpi për ndokë që farë dritare. Hajde, qyre, këtë. E, që kjo ku ka pak ma, pak ma e thellë. Jo, orën e rrymës se pas ka këtu. Ja kam vënu këtë si. Qyre, qysh... Qysh e kanë lidhë shtyllën për shpi, se kjo i rëzuet. Qyre, Po, vaç. Këto këto janë ardhë, i kanë presh të therra, këto nalë si kanë prehesh. Këto mon me mytë di kanë rryma. Që telat që është ranë në pemë. Në pemë. A këto i kanë pre. Që që është, këqyre që është drodhu. Mos me pas lidhë që atë, për shpi, kjo më të është dhu. Moti. E bac këtu, që tu ku kanë dy shtëpia, a, ona i kush kënej. Ata, poshtë janë, poshtë. Qetër ka e kanë ullën. Po, a? E që të poshtë janë që ato, që të janë, që të janë dy shpi, që atë poshtë, dy, katër shpi janë. Që tu do më thonë ku kanë dy shtëpi të banueshme, edhe në Slivov, këtu nalë në fshat s'ka me jetë kur gjë. Po. Po se rruga kryesore Po. për Gilan. Qërë, qërë, qërë. Kom lajmë policies. Hajde se ja kanë nisë me vjedh telin. Shko në kek, jom shku në kek badjall. Shko. Kot shkon. Bac, Edhe së më kanë ljonë me hije të shefat me i tregu. s'kan lon, a? Ja, A na jep izneve. po më nërë. Na të falenderojmë shumë, nale që tu pak, nale që tu. Hajde. Na të falenderojmë shumë që na bone muhabet këtu, se Slivov s'pas me pas me gjetë kërkon. Jo, Faleminderit shumë. jo, s'ka gjo krejt. E Jo, inshallah, jo, inshallah jeni- drejtohet thuja. Jo, jeni të mirë se ardhën këtu të në erdhë. Faleminderit Që të shumë. ku erdhe që ke nuk erdhën. Të në erdhë. Faleminderit shumë. Unë veç rastësisht me shkue. Në Zvicër, në Gjermani, Se një javë këtu- ditë, se këtu në bari. Shqipni, se që të rri. Që të rrën. Ditën a në mramje, në Veli. Së rri këto më madhe Prishtinën. Së rrijet vetëm. Ja s'rrijet vetëm. Atje kam rob, kam fëmi, kam nipa, në Veli. Të ne i kam, s'ka sen që se kam veç shneta në të punon qysh po punon.